Miqtë e Euronews, mirëdita, mirë se vini. Do të jemi bashkë deri në orën 15:30 ku do ndjekim hap pas hapi gjithçka do ndodh në kohë direkte, ku në fakt ditën e djeshme kanë tërhequr vëmendje jo pak tre tema kryesore që kanë të bëjnë qofshin ato me politikën, po ashtu me Kosovën, ku duket se dialogu mes Kurtit edhe Vučić dështoi edhe një herë tjetër ose më saktë nuk pati sukses. Gjyqi i Fredi Belerit vijon të jetë në problematika të mëdha, kjo për shkak se gjithçka vijon ashtu siç në fakt ka nisur me të arrestuar dhe duke mos i juar mundësit që në fakt shpesher avokatët e ti kanë bërë kërkesa drejt gjykatës, e po ashtu vëmendje ditën e djeshme mori edhe një pallat në kryeqytet i cili mori flak brenda pak minutash dhe u kthye në Shkrumbehi. Dhe në fakt ne do të shkojmë në një lidhje direkte pikërisht me Hortenca Budllën, e cila ditën e djeshme ka ndjekur hap pas hapi të gjithë ngjarjen. Hortenca, të përshëndes, më trego si është situata sot. Përshëndetje Sidorela, në fakt banorët po nxitojnë për të marrë atë çfarë kanë mbetur nga orënditë në shtëpitë e tyre pasi pallati në të cilin ata banojnë prej një viti gjysmë u përfshi nga flaku. Unë doja që në këtë moment të tentoja të merja disa intervista të banorëve të cilët kanë ardhur për të gjetur, për të marrë çfarë kanë mbetur nga pallatet e tyre. Përshëndet, nuk ju lanë të futeshit për në palat? Në qëfar kati ishte pa, hyrja? Lore të ashtë se s'ka fjallë. Keni marrë dëmbe të konsideruash në? Kur t'i shofëm, do të thejmë. Si u njoftuat për djegje? Në fakt, Sidorela, është e vështirë. Ajo qëfar po ndodhë në këtë momente në palat, është se policia dhe po kryet një ekspertizë e pallati duke u marrë që nga kati i fundit aty ku ishte edhe dubleksi i cili është djegur plotësisht e deri në katet e mposhtme po lejohen nga një familjar për apartament për të parë dëmet dhe për të firmosur. Kjo është ajo çfarë ka mbetur në fakt nga çfarë u tha ditën e djeshme mendohet se zjarri që ketë nisur nga kati i dytë i këtij pallati, siç mund ta shihni edhe nga pamjet janë kabllot dhe më pas ka vijuar deri në katin e mësipërt, por të tjerë banorë thonë se zjarri nisi në dy katet e fundit dhe ka mbërritur deri në katet e para. Pallati është 10 katësh, 9 banimi dhe kati i parë është biznesi. Unë do doja që kjo është pjesa e parë e përparme e pallatit, ndërkohë kjo në të pamje po ndiqni dhe fasadën e pallatit, fasadë e cila rrezikonte që të rrezikonte dhe pallatin ngjitur, por fatmirësisht u parandalua diçka e tillë fal ndërhyrje në kohë të zer fiksve, të cilët duhet thënë që ditën e djeshme janë munduar jashtëzakonisht shumë për të ngjitur për në pallat, për shkak se edhe pse një ndërtesë e re, një godinë e cila në fakt nuk ka as më shumë se 2 vite që është ndërtuar, mungonin shkallët e emergjencës dhe do doja që bashkë me ndihmën operatorë të tregonim të gjitha këto mbetjet e pallatit që në fakt kanë rrezikuar dhe pallatin ngjitur. Mund të shikohet materiali i cili në fakt është përdorur për pjesë për fasadën e pallatit dhe teksa është një rrugë tepër e ngushtë për të që mund të rrezikonte edhe pjesën tjetër. Nga bisedimet që kanë pasur me banorët, më është bërë e ditur se kanë paguar më shumë se 1700 euro metri katror për hyrjet në këtë pallat dhe që shumica prej tyre janë me kredi, kështu që janë akoma e thënë ndryshe nga ana e tyre, shtëpia në Odojsh, por kush do na e paguaj kredin tashmë për vitet që mbecin. Ndërkohë, ajo që fariu po shini në këtë moment, është pjesa prapa e palatit, e cila është e gjitha e djegur plotësisht, ka dëme të konsiderueshme njësoj si ajo pjesë që ne raportuam pak më herët, dhe ndryshe nga pjesa përparme, këtu flakët kanë përshkuar komplet katin. Ajo që fariu hyrjet pra dritarit e djegura, nga informacionet që na dhanë dhe banorët, janë dhomat e gjumit. Të cilat janë të gjitha të djegura, orëndit janë të bëra Shkrumbehi dhe zjarri ka vijuar dhe në pjesën tjetër të kateve. Fatmirësisht, pallati është ndërtuar në mënyrë të tillë, pjesa me gri është material tjetër dhe pjesa bezh është plak dhe kjo është ajo çfarë të themi ka parandaluar dhe marrin. Po, për fakti që një pjesë e pallatit ka qenë në fasada është plak, ka ndihmuar në mos përhapjen e flakëve të zjarrit. Sigurisht banorët në këtë anë të pallatit kanë dëme, por jo dëme serioze, janë dëme të riparueshme.
Megjithatë, janë konkluzione të dala nga ato çfarë mund të shohin me sy të lirë pasi është ende nuk janë lejuar për të futur në shtëpitë e tyre. Kati i 5 është i gjithi, i 5 dhe i 6 është i gjithi i djegur totalisht, ndërkohë dhe katet e fundit që rezultati ishte një dubleks, është nga ato çfarë banorët na kanë shprehur, mësohet se është një dubleks në pronësi të një mjeku, megjithatë nuk kemi arritur të zbulojmë dhe të kemi një informacion të saktë se cili është ky mjek që fatkesi shtëpia e tij, banesa e tij është djegur plotësisht. Të lutem, më shpjegoj vetëm diçka se për rreth teje dhe mendimin e operatorit ne arrim të shohim që ka një shirit sigurie që nuk lejon që persona të afrohen drejt pallatit. Banorët e këtij pallati a janë afruar për të marrë sendet e tyre, a u lejohet atyre të hyjnë dhe të shohin banesat, ku ndodhen ata sot? Në këtë moment un po ju drejtoja për tek një pjesë, është komplet pallati është i rrethuar me shirit, por kjo anë e pallatit jo, për shkak se fatmirësisht, duke qenë se është një rrugë e kalueshme, ka qenë edhe më lehtë për zjarfiksit për të mbritur dhe për të bërë të mundur shuarjen e flakëve dhe për të fokusuar më pas në pjesën tjetër të pallatit. Nga ky moment vijon dhe pjesa tjetër e shiritit, janë dhe banorë, të cilët presin radhën të themi për të hyrë dhe për të parë hyrjet e tyre, apartamentet të cilat kanë jo më shumë se një vit se gjysmë që i kanë bler dhe janë të banueshme, siç e thash, është një pallat i ndërtuar vitet e fundit ku kosto ja për metër katror mendohet të jetë më shumë se 1700 euro metri katror. Ok, e qartë, se në fakt në njërin katë e ekranit ishim duke parë edhe persona që po marrin sendet e tyre. Por, Tenca, nëse mund të afrohesh. Përshëndetje, ju jeni banor i pallatit? Çfarë do me shkapsuar banesa? Dhe s'kam qef të dalë tani të papë fundë. Janë të rikuperueshme? Ok, mirë, se është edhe shiriti i sigurisë të cilët atër nuk lejojnë që të afrohen kamerat dhe gazetarët. Po, Hortenza. Ne po mundohemi të bëjmë dhe një xhiro rreth, do mundohemi të bëjmë dhe një xhiro rreth pallatit për të dalë në pjesën e parme, aty ku ne raportuam dhe ditën e djeshme, ndërkohë siç mund ta shihni nga këto pamje live, janë banorët që kanë arritur të futen në apartamentet e tyre dhe kanë marrë çfarë kanë mbetur. Kanë arritur të shpëtojnë nga djegja. A kanë marrë ndonjë përgjigje Hortenca banorët se si do të vijoj me ta? Përshëndetje, në çfarë gjendje ishte apartamenti? Në çfarë gjendje ishte apartamenti? Po. Çfarë arriti të shpëtonit? Janë dëmet e rikuperueshme të papa? Po, janë. Nuk është shumë i dëmtuar, kati 7. Kati 7. Kësi e morët vesh për lajmi, sa vite keni që jetoni këtu? 2 vjetë. Sa keni paguar për shtëpinë? Sa ka qenë metër katror? Ishte në djeni të gjithë të cilësisë të ndërtimit të palatit? Deri diku. Deri diku. Lere tani, mëse vazhda këtë sasë. Si jemi shumë e gjithë, të flasim shumë. Është mëse e kuptueshme si drejta, si mund të shenë dhe nga duart e zonjës ka arritur të shpët të marë qëfar të mundet, duke qënë se dhe apartament hyrja se ka qënë në katin e 7, një ndër katet që fatkesisht nuk i ka shpëtuar vatra dhe flakve të zjarit. Arsyen e zjarit, a e dimë njërin dhe banorat të qëfar mund të ketë ndozër? Kanë marë ndo një përgjigje? Ende nuk kemi një përgjigje të saktë qoftë edhe nga autoritetet se cila ka qenë arsye e zjarrit, por mendohet të jetë një shkëndijë elektrike. Banorët, siç e thash, banorët janë të ndarë në dy grupe ku të tjerë thonë se zjarri ka nisur që nga kati i dytë për shkak të përhapjes së kabllove dhe që fakti që nga kjo pjesë ku ne jemi kati i parë dhe i dytë banin, pasi kati i parë është kati zero, si shë një ndryshë është biznese, nuk janë të dëmtuara në atë masë dhe nuk janë dëme serioze, ndërkohë katet e mësipërme vazhdojnë të kenë dëme të konsiderueshme, ndërkohë nga momentin në moment ju shikoni banorë të cilët dalin me valizhën e duar për të marrë ato pak roba që u kanë mbetur, që i kanë shpëtuar zjarri dhe sa do pak ushime, më tha një zonë që po mundohem, jemi pa asgjë, nuk kemi as roba dhe po mundohemi të shpëtojmë dhe ato pak ushime që të kalojmë të pak të në këto ditë. Mund të pysësh 23 që janë në plan të parë se ku po qëndrojnë gjithë kësaj periude, a e po indimon dikush të qëndrojnë në ndonjë vënd të caktuar? Ku keni qëndruar? Është nuk pranojnë të pronocojnë. Që janë të ngarkuar edhe për shkartë gjithë situatës në cilë ndodhen. Po, do të entoj dhe
Përshëndetje, arritët të shikoni dëme që ka palate, apartamenti juaj? Mos folë. Dindjene, se kemi ne, ta njështë. Nuk dinë atë gjithë. Tani është dëmtuar një dhomë. Një dhomë për të se 70% është djegur. Apartamenti juaj ishte nga kjo pjesë apo nga pjesa prapë? Jo, ishte nga krahu jugor, kati 7. Kati 7. Po. Sa veta jetonit në atë banesë? 70% është dëmtuar. 70%. Po, është futur flaka nëpërmjet superluçes. Sa veta jetonit në atë banesë? Aty jetoni 3 veta. 3 veta kanë qenë në banesë momentin e rënies së zjarrit? Jo, në moment jo. Prej sa vitesh jetonit atje? Çfarë mendoni se mund të ketë shkaktuar zjarrin? Me sa kam qenë këtu si dëshimtar në moment në fillestar, pas që flaka doli nga kati 2 dhe më gjithë lartë. Nga kati 2? Edhe shpërtheu, doj gjithë të sipër, pasaj vazhdoj djegja poshtë. Ju sa vite jeni banor këtë palati? Këtë palat tani, s'ka një vit që banojnë. Êshtë ndërtuar. Ju kur bët blerën e palatit, ju vunë në dispozicion materiale që është ndërtuar palatit? Jo. Ja. Cilat janë dëmet materiale që keni pësuar? Ja. Nuk ishte në dinit të kësajtë? Jo. Nëse ju më thatë që është një dhomë e djegur plotësisht 70%, cilat janë dëmet materiale? Dëmet materiale janë djegur dollap, krevata, që janë këto gjitha. Çka ka orëndit dhoma gjumë? Është rikuperueshme? Dhoma gjumë shumë e dëmtuar. Mund të rregullohet njëherë banesa juaj? E prindërve. Është janë dëmet të rikuperueshme apo? Po, thuj se 70% jo të kuperueshme. Ku po qëndroni aktualisht? Si keni menduar? Është diçka që erdhi papritur, kush nuk do donte? Kush do donte që të shikotesh të banesën e tij në këtë gjendje? Po. Hortensa, ku po qëndrojnë? Ku qëndrua dje? Po qëndrua në një banesë tjetër, tek miku jon. Tek miq. Keni pasur komunikim nga shteti për t'ju ndihmuar se ku do qëndroni? Disa të mbaroj. Sa të mbaroj hyrja? Ndërkohë, ka ardhur dikush nga shteti për t'ju kërkuar, për t'ju ndihmuar ku të qëndroni? Jo, deri tani jo. Jo. Shikojmë çfarë premtimin do jepen mas ekspertizës. Do i drejtojnë ndonjë institucioni me pronarin e pallatit keni komunikuar? Shojmë. Me ndërtuesin? Ka zera se do të ndihmoj bashkia me ndërtuesin e pallatit, pronarin keni komunikuar? Jo, personalisht, ne jo, përse si familja nuk e tja, do grumbullohi këta si palat. Mm-hmm. Kush është i zoti i banesës që dojgjë? Pa tjetër. E njini? Pronari banesës që dojgjë? E para? Kati fundit pa. Që është shkrumbuar plotësisht? Po, a ishtë një doktor. Doktor? Një doktor. Keni në një emër të dhe? Po, nuk e marrë në emër. Okej, okay. Mirë. Mirë. Falemderit juaj. Pra bëhet fjalë për mjekun ashtu siç a ludoi apo jo? Ata gjithë banorët janë në gjeni që kati fund. Ndjes? Pra është ajo që ti po aludoi edhe më herët që është shtëpia e një mjeku, ajo e katit të fundit që nisi gjithçka me zjarrin që përfshiu më pas gjithë godinën. Është shtëpia, është kati i fundit është diçka e sigurt sepse të gjithë banorët pohojnë që është apartamenti dubleks i një mjeku, por unë kam një emër, por nuk do doja ta bënim publik për ai shkosa nuk e kemi akoma një të dhënë të saktë nëse është vërtet. Në fakt, Hortensa, të lutem, a mund të më thuash diçka? A kanë pasur të gjithë banorët ndonjë komunikim me ndonjë institucion të caktuar si shta zotria për shembull me bashkinë apo ndonjë institucion tjetër që merr përsipër të ndihmojë këta banor apo akoma nuk kanë një mesazh zyrtar? Akoma banorët në fakt në këto momente, para ditën e sotme janë njoftuar që duhet të vinë banesa dhe një familjar duhet të ngjitet së bashku me autoritetet përkatëse për të bërë ekspertizën dhe për të firmosur për dëmet që janë shkaktuar në banesë. Deri në këto momente kjo është faza e parë që ka ndodhur me këta banor, nuk është kontaktuar askush nga bashkia apo qoftë dhe autoritetet të tjera për të pyetur se si është gjendja e tyre apo dhe për të pyetur ku do të qëndrojnë, ku kanë qëndruar mbrëmjen e djeshme apo dhe ku do të qëndrojnë në këto ditët në vijim. Por nga disa komunikime të banorëve, në rast se nuk jepet një zgjidhje këtij problemi, ata përhuan se të gjithë banorët do të bëhen bashkë dhe do të kërkojnë drejtësi, do të kërkojnë drejtësi tek si fillim dërtuesi për cilësinë e dobët të ndërtimit të pallatit, duke qenë se kanë paguar një shumë të konsiderueshme mbi 1700 euro metër katror për të bërë të tyre një apartament në këtë pallat dhe më pas do të kërkojnë drejtësi deri në fund derisa të rikuperohen me kredi shtëpinë. Janë apartamentet shumica të marra me kredi. Sigurisht është një pyetje mjaft personale, por disa nga banorët jashtë kamrave na treguan që shumica janë me kredi dhe pikpyetja tjetër që banesa u doq, po tani ku do qëndrojmë dhe kush do ta lajë atë kredi sepse po paguajnë një kredi për një apartament që nuk është më
nuk ekziston. Siç e tha zotria, kati i 7-70% i djegur dhe janë dëme të pa rikuperueshme. Katet më poshtë, fatmirësisht, kati 56 ashtu janë disa hyrje që kanë dëme. A mund të ndonjë prej banorëve të të tregoj banesën e ti ndoshta, të të shoqëroj deri lart për të parë ndonjërin prej banesave për cilën ata poen dhe thonë se janë të djegura dhe kanë dëme materiale. Nuk lejohen as banorët. Okej, merr kontën, dhe në rast se doja dalësh të realizosh diçka të tillë, zotria për shembull që po të komunikonte dhe po të shpjegonte. Zotria mund të më ndihmojë të dalim në pjesën prapa të pallatit, ndoshta mund të na tregoj hyrjen dhe për të parë dëmet, por ashtu siç në fakt erdhi vetë. Zotris, ndoshta të shoqëron ai. Oficerët e policisë nuk na lejojnë që të po. Të lutem. Të marr ikonë sa i Hortenca, ndërkohë po na shpjegonte gjithçka ka ndodhur ditën e djeshme, por mbi të gjitha edhe intervista me dy banor, të cilët të dy në fakt banonin në katin e 7 dhe kishin dëme materiale të konsiderueshme. Policia ka rrethuar të gjithë zonën dhe nuk lejohet askush përveç banorëve që të marrin atë çka ka mbetur në fakt nga zjarri i ditës së djeshme dhe unë shoh që në fakt Hortencën është duke e shoqëruar banori drejt banesës së tij, kam përshtypjen. Ai tregoi se jetonte në katin e 7 së bashku me të gjithë familjen, fatmirësisht në kohë në rënjes së zjarrit ai nuk ka qenë në banes. Ta dëgjojmë pak. Jeton në Shqipëri. Po, këtu. Sa pjesar djali bashkëshortjeve? Edhe çuni. Ai djali i vogël. Djali i vogël sa vjeç është? Një vjeç është i vogël. Si e morën vesh ju dhe djali për rënjen e zjarrit? Unë ka punë këtu afër. Ke punë? Te pallati. Po. Dhe sa po pa shtymin, erdha me shpeci, edhe detyrim është që thoj shumë se pas tymi doli mbi këtë pallati që po ndërtohet. Dhe thash patjetër është pallati ku banon djali im. Edhe sa po erdha këtu, në moment nuk ishin as afriset. Zjarri dha shenjë këtu në katin e dytë dhe me shpeci doli dhe doli ato sipër. Në katin e dytë është apartament, janë zyrë? Jo, jelë dojnë këtu. Po të shikosh këtu, doli flak këtu, pas e dojnë të sipër. Masi u dojnë e sipër, u dojnë ra e gjithë fasada e kësaj. Dhe djali im është kati shtati. Kati shtati është komplet dritarja e Diegut. Komplet dritarja e Diegut, e bia tje. Dhe më thënë, kati fundit... Kjo pjesa është guzina, qërë është? Guzina është balkoni. Balkoni nuk është prehu, guzina të edhe dhoma e mezit nuk është prekur, ishtë hapër tani dritaja për këski, po u dojtë kjo. E shkrirë po plek. Më tregon e pak momentit e parë kur pas shpinë e djalit për jetimin? Po, momenti ka qenë, nuk ka moment më preks. Sa vite është dashur djalit punoj për siguruar shtëpinë? Qoftë dhe ju? Sa vite duhen, më thuj. Duhen. Është me kredi shtëpia? Po, me kredi. Nuk mund të rëndë dhe me kredi. Që që duhet një kohë gjatë... Sa vite duhet për talë shlyrë për di? Me këto, këta hojti ka në dhëmë, duhet dy vjetë, dhe më thëmë, punë, që të arizosh këtë qmim... Ju keni arritur të kontaktoni me dikën nga institucionet, qovë dhe bankat, për të parë se qëfar zivje jepet? Jo, këto të meret djali me të punë. Meret djali me të punë. Djali ku ka qëndruar djelë? Ka qëndruar të një mikë. Pra kjo është komplet pjesa tjetër. Keni arritur të komunikoni me... Faleminderit. Në fakt kjo është Cinderella, jo çfarë ka ndodhur, duke qenë se zotria ka qendër të parë në vend ngjarje, ka arritur të shuaj që zjarri ka rënë që nga kati i dytë është ka vijuar më lart, sigurisht e kanë ndihmuar dhe fasada për të djegur plotësisht dhe të kishim këto dëme të konsiderueshme. Dërgo, ditën e sot me fasada polesterol, në fakt, ajo që farë për ju shreguja dhe pak me herë, duke qënë se një piese e palatit është me këtë loj fasade, ndërsa piesa tjetër është me plaka, që ka kanë dimuar në mos përhapjen e zjarit, piesa bezh është plaka, nuk është një të materiali për dorën të gjithë palatin, por nuk janë dy palatit të ndryshme, është një palat. Banorët janë duke marrë senet e tyre, ato që kanë mundur të shpëtojnë nga zjarit dhe më pas do të largohen, apo jo?
Po, po, të gjithë banorët mand të një oficeri të policisë janë shoqëruar për në katet përkatëse, po merren nga kati i fundit deri në katin e parë, të marrin ato çfarë ka mbijetuar nga zjarri dhe sigurisht të gjejnë një vend strehim tjetër për ditët dhe muajt vitet në vijim derisa të bëhet një në këto momente një konkluzion se personat e ekspertë për të kryer ekspertizën se çfarë mund të ketë ndodhur dhe për të kryer po themi vlerësimin e materialeve që janë dëmtuar dhe që duhen kompensuar. Janë vetëm policët atyre të cilve u lejohet të hynë brenda pallatit, apo jo, është çdo gjë e rrethuar? Po, do doja bashkëmendim të rikthehemi sërish për të parë dhe hyrjen e pallatit, është një tunel ku është dhe hyrja kryesore e pallatit, është janë vetëm policët ata që lejojnë dhe po ruajnë banorët, në fakt në ditën në mëngjesin e kësaj dite nuk janë lejuar as banorët përderisa kanë ardhur autoritetet për të bërë ekspertizën, atëherë është bëri mundur dhe kalimi dhe hyrja për në apartamente, siç mund ta shihni, lejohet nga një banor për apartament, për familje, për të parë dëmet dhe për të nxjerr çfarë mund të ketë mbijetuar, përgjithsisht ajo çfarë kanë marrë më së shumti kanë qenë rroba dhe sende. Pasi komplet pjesa tjetër orën ditë kanë qenë të djegura, të shkatëruara. E kuptoj qartë. Mirë, kjo është dhe, e rrethimi, nuk ne nuk lejohemi të afrohemi dhe është dhe oficerët e policisë janë banorë të cilë, po, kjo është hyrja kryesore dhe në aty ku doli dhe zotria me bluzë jeshile është hyrja e pallatit ku banorët ngjiten për të marrë çfarë ka shpëtuar nga apartamentet e tyre. Në këtë momente janë dhe disa djem të cilët me sa duket u lejuan nga policia për të ngjitur për në apartamentin që ka në këtë pallat dhe të marrin ato çfarë ka gjithçka që ka mbetur e djegur dhe që duket dhe në këto plane që është duke ofruar operatori Hortensa, është ai materiali që ishim duke folur edhe më herët, apo jo? Është komplet fasada. E kuptoj. Është fasada e pallatit, komplet materiali i cili ka rënë në tokë, komplet pallati, kjo anë e pallatit që ka qenë me fasadën polesterol është i djegur dhe të gjitha copët që ju shikoni është buk peshk edhe pjesa e fasadës që edhe ajo është djegur plotësisht duhet thënë, vetëm çfarë mund të ketë mbetur ndonjë copë. Pjesa tjetër e pallatit fatmirësisht ka qenë është fasadë e ndërtuar me pllaka që ka ndihmuar në mos përhapjen e zjarrit. Hortensa, nga ajo që mundëm të mësonim edhe ditën e djeshme nuk është se kanë ndryshim apo jo. Sa i takon personave të cilët kërkuan ndihmë mjekësore, veç zjarr fiksit i cili kërkoi ndihmë mjekësore për shkak se kishte probleme me frymarrjen nga tymi kur ishte në krye të detyrës, persona banor të dëmtuar nuk ka pasur. Jo, fatmirësisht nuk kemi pasur persona dhe banor të dëmtuar, ka pasur persona dhe banor në apartamente në momentin që ka rënë zjarri, por kanë arritur të dalin në kohë pasi, siç e tham dhe më herët, mendohet se zjarri ka rënë në pjesën e jashtme të pallatit, por për shkak të fasadës dhe për shkak të dritareve që kanë qenë të hapura, zjarri ka përtirë dhe ka hyrë në apartamente ku të ketë mundur duke u djegur. Përgjithsisht janë katet e fundit, duke filluar nga kati 5 deri në të fundit që janë të djegur plotësisht, dëmet deri në 70% të parikuperueshme nga çka po huan dhe vet banorët, ndërsa pjesa tjetër lumturoheshin, le të themi, me faktin që mund të ishte djegur vetëm një pjesë e kuzhinës apo një pjesë e dhomës, por jo dëmet. Sa i takon dëmeve. Po, po. Janë pikërisht ekspertët që dhe shoqërojnë banorët për në katet përkatëse, për të siguruar që të mos kemi dhe ndonjë dëndim tjetër pasi ende nuk është bërë e mundur një ekspertizë e plë. Në fakt do të ria po largohet. Okej, shiko, merr kohën të ndërve në rast se do sigurohet, në rast se do sigurohesh në njërin prej ekspertëve që mund të flas, lidhemi përsëri bashkë. Okej, Hortensa, po t'jap kohën që të komunikosh qoftë me banorët, qoftë me ndonjë prej personave që po kryen ekspertizën dhe në momentin që ndonjëri prej tyre do dojë të flasë, të tregojë se në fakt sa ka qenë dëmi i banesave apo edhe i dëmeve materiale në brendësi të tyre, lidhemi përsëri bashkë që ti merr kohën tënde për të marr informacionin e nevojshëm. Ne ishim në lidhje direkte pikërisht me pallatin e djegur ditën e djeshme në rrugën Sali Butka, aty ku në afërsi të lagjes 21 dhjetori gjithçka nisi me djegjen e katit të fundit, por më pas flakët u përhapën, kjo edhe për shkak qoftë të materialit që nuk ishte tepër cilësor dhe që vishte të gjithë pallatin, po ashtu mungesa e shkallëve të emergjencës vuri në vështirësi punën e zjarrfikseve dhe era e fortë që frynte nuk ishte as pak favorizuese, pasi përhapte flakët bëri që nga kati i fundit zjarri të përhapej në më shumë se një kat dhe kjo solli djegjen masive të atij pallati me shumicën e banorëve
për mos thënë të gjithë në fakt, janë evakuuar nga policia, janë larguar nga ajo zonë dhe askush nuk jeton më në këto banesa. 1700 euro ka qenë metri katror. Në këtë pallati po tregon të njëri prej banorëve më herët dhe shumica e personave të cilët jetojnë në këtë pallat e kanë siguruar banesën me anë të një kredie, të cilën nuk din se kush do ta paguaj, se sa kohë do i duhet pallatit për t'u rikonstruktuar, por mbi të gjitha edhe se ku do të qëndrojnë, pasi ende nuk kanë një përgjigje nga autoritetet përkatëse se kush do të kujdeset, qoftë për të shlyer dëmet materiale nga ky zjarr. Nuk ka një komunikim të tyrin me pronarin e pallatit, me firmën ndërtuese. Një prej informacioneve që dha njëri nga banorët kishte të bënte edhe me pronësinë e katit të fundit nga ku nisi i gjithë djegja, po themi, dhe ku nisën flakët e para. Duket se pronar i atij katit të fundit, një dubleksi në fakt, pasi kishte të dy katet e fundit, bëhet fjalë për një mjek, emri të cilit ende nuk është zyrtarisht, ndaj nuk do donim të gabonim me emrin e tij, por kjo është pak a shumë përmbledhja e asaj që ka ndodhur nga dita e djeshme deri në këtë çaste që ne ishim në direkte me Hortensën për të kuptuar më tepër rreth asaj që ndodhi.